Debati i përjetëshëm midis fesë dhe shkencës. A ka një rrugë të tretë? Apo e kërcënon shkencën shkencizmi? Apo harrohet Galileu? Dhe a po përdorë establishmenti shkencor dogma të vërteta fetare për çështje që janë aktualisht janë të pa vërtetueshme si që është teoria e fijeve? Mbi të gjitha, si një pjesë e madhe e establishmentit shkencor merret me promovimin e bazave shkencore të ateizmit dhe zhvilluar një luftë kundër Zotit, e cila është denje për racionalizimin e më të vrasë të shekujve 17 dhe 18. Këtë çështje e karakterizojnë shumë debatin e sotëm kulturor, dhe ato bëjnë të mendosh se dogmatizmi shkencëtar është tek i fundit i vetmi moment historik mbi të cilën mund të interpretohet realiteti. David Berlinski i vë në pikpyetje këtë çështje në librin e tij Iluzioni i Djallit. Një traktat i thellë filozofik në të cilin ai tregon se si dogmatizmi shkencor është promovuar mbi të gjitha nëpërmjet propagandës së ateizmit militant. Shpesh kjo është realizuar duke arritur mbështetjen për nihilizmin, teksa mendimi fetar dhe shpirtëror shihet si një armik ontologjik i shkencës. A thua se feja e shkencizmit do të ishte i vetmi kult i vërtetë në vend të fesë, i përjetuar si një akt besimi dhe përkushtimi, një hebrej laik dhe haptazi agnostik, Berlinski ka një përgatitje shkencore dhe filozofike. Ai është diplomuar në Universitetin e Princetonit në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ka kryer kërkime në Universitetin e Kolumbias. Më vonë, ka dhënë filozofi dhe matematik në universitetet të ndryshme, nga Stanford në Sorbonë të Parisit. Mendimtar, kozmopolit dhe dinamik, ai e gjen veten të përfshirë në një polemik të hapur me ata që në botën shkencore e mbrojnë ateizmin dhe që janë të angazhuar në luftën kundër idesë së Zotit, si një parakusht për ushtrimin e drejtë të profesioneve dhe për të fituar një dukshmëri publike për te aulave universitare. Polemika e tij është mbi të gjitha me biologun Richard Dawkins, autor i studimeve që përpiqen të tregojnë shkencëtarisht mos ekzistencën e Zotit. Ajo e Berlinskit nuk është një luftë kundër shkencës, përkundrazi është një luftë për shkencën. Pra, për metodën shkencore dhe kërkimin real për te hipotezës sipas së cilës ne nuk kemi gjë tjetër veçse aksidente kozmike, siç që pretendojnë autorë si Dawkins, Jacques Monod, Steven Weinberg. E Berlinski thot se mendimtarët e mëdhenj të së kaluarës nga Kenneth Miller, një biolog i rëndësishëm darwinian, tek Francis Collins, drejtor i projektit Gjenomi Njerëzor, e pranuan se si ideja fetare u studiua prej tyre në një formë që nuk ishte vetëm militante. Ndërkat Stephen Gould, një ndër studiusit më të mëdhenj të evolucionit, deklaroi se shkenca dhe feja përbëjnë dy magji që nuk mbi vendosen do të mbi njëra tjetrën. Për të mos përmendur pozicionin e Albert Einsteinit mbi këtë temë apo dyshimet të mëdha ontologjike që u shfaqen në vazhdën e krijimit të bombës së parë bërthamore. Ideja që një sistem tjetër mendimi mund të përballet me sistemin e tyre është për Berlinskin problemi vërtet që kanë sot shumë shkencëtar. Sulmi ndaj mendimit fetar dhe talja e botëkuptimit të tij teologjik dhe transcendent shënon në konsolidimin aktual të shkencës si vetmi sistem besimi në të cilin burrat dhe gratë racionale mund të gjenin besimin e tyre në mos besimin të paktën për kushtimin. Nga këtu buron tendenca për të zgjidhur problemet. Teoria e përgjithshme, fizika kuantike, studimi i trurit të njerit, tek të cilat ka ende gjëra për të zbuluar. Pra,
për të zbatuar një metodë të shëndosh shkencore të shoqëruar me narrativa. Edhe vetë teoria e Big Bangut përballet me pasiguri në rritje, ndërsa i ofrohet momentit zero të ngjarjes që do të krijonte kohën dhe hapësirën, ajo përshkruan me një saksi të madhe evolucionin e universit nga një pikë e saktë në kohë dhe hapësirë. Dhe sot nuk je përgjigje përfundimtare pyetjeve mbi kohën dhe hapësirën. Dhe vetëm duke nxitur dyshimin apo studimin sistematik, mund të zbulohet misteri dhe të kuptohet më shumë. Si një agnostik, Berlinski nafton të mos tallemi me asnjë hipotezë, madje as atë që qëndron në themelin e të ashtu quajturit parim antropik apo idesë së dizajnit inteligjent. Ai nafton të ndjekim mësimin e teologut islam El Ghazali, për të cilin është vënë shpesh në pikpyetje aftësia e një organit të kufizuar si truri i njeriut për të parë në zemrën e thellë të materjes dhe matematikës. Një opsion edhe më i pamundur kur i referohemi makinerive dhe algoritmeve që janë në shkallë të ndryshme një derivat i trurit të njeriut. Teza bazë e mendimit të Berlinskit është se duhet të hidhet poshtë çdo narrativ absolutiste, si një fe obskurantiste, ashtu edhe një shkencë verbuese e pengoj njerin të shoh me sytë e tij, duke larguar atë nga kurioziteti, si dhe përdorimi i zgjuarësisë dhe aftësive të tij racionale. Që të dyja dëshirojnë një kërkim për të vërtetën, e cila kalon përmes supozimit të zotrimit të saj që në fillim. Rëndësia sociale e shkencës në ditët tona kërkon që ne të hedhim poshtë dogmatizmin e atyre që preferojnë dominimin e paradigmave dhe narrativave, dhe që përdorin ateizmin militant si një formë propagande e një feje të re, atë të një shkence monolite dhe aspak të hapur ndaj dyshimeve të komunitetit të saj. Një shkencë është e tillë nëse dhe vetëm nëse funksionon sipas një metode induktive deduktive, e cila kalon përmes vëzhgimit të dukurive dhe ndërtimit të hipotezave. Ajo nisi nga një induksion i domosdoshëm nëpërmjet vëzhgimeve dhe ndërtimit të formulave, por deduktohet detyrimisht nëpërmjet një eksperimenti. Kur kjo metodë dështon, krijohet një zhvendosje rrezikshme fazore, veçanërisht nëse modelimi mbizotron mbi eksperimentin real. Por ku është realiteti? Duket sikur ka pasur një divorc me metodën tradicionale të kërkimit. Duke si kur bota ishte një silogjizëm, për të parafrazuar Hegelin, gjithçka që është e arsyeshme është reale, dhe gjithçka që është reale është e arsyeshme. Nuk ka asnjë dyshim se situata është pak më komplekse, dhe ka të bëj me dëshirën njerëzore për të zbuluar, eksploruar dhe ditur. Fakti që nuk kanë asnjë mospraputhje me vullnetin për të kërkuar ndjenjen e thellë të ekzistencës dhe të kuptorit e rolit të dikujt në krijimin e universit. Pikërisht aty ku mund të bashkëtojnë shkenca dhe feja, këtë e dinte edhe Galileo, për të cilin në fund të fundit matematika është alfabeti me të cilin Zoti shkroi universin. Një vizion i thellë dhe dinamik i muhuar shpesh nga ata që me armën e ateizmit militant duan të zëvendësojnë shkencën me shkencizmin. Lexoj Hysni Baliu.